Gjua e urrejtjes, tendencat e medjave dhe shkelja e rregullave të etikës nga ana e medjave online shënon rritje në periudhën parazgjedhore. Të dhënat e nxjerra nga Këshilli për Etikë në Media në Maqedoni tregon se vërehet tendencë e rritjes së informacioneve të cilat nuk janë informata apo janë dezinformata. Nga kem thot se 30% e të ankesave dhe vendimeve të sjella për shkelje të kodit etik të gazetaris kanë të bëjnë me shkeljen e nenit të parë të kodit, ku gjithmonë lën hapësirë se ka një dezinformacion jo të sakt. Mbi 90% e medjave të cilat shkelin kodin etik të gazetarve janë pikërisht mediat online. Kjo tendencë e shpërndarjes së dezinformatave në këtë drejtim do të rritet para zgjedhjeve, për shkak se fuqitë e mëdha, si ato biznesore apo partitë politike, shfrytëzojnë në raste të tilla për të shpërndar informata të cilat janë në interes të tyre, përdorin mekanizma të ndryshme për të deportuar deri te opinioni publik për të përfituar sa më shumë në interes të tyre. Vendin e dytë në shkelje të etikës në media e zonë urrejtja dhe nxitja e dhunës apo diskriminimi mbi çfarëdo lloj baze. Gazetari Petrit Saracini thotë se ngjarjet të cilat ndodhin në rrafshin global si lufta në Ukrainë, konflikti në Gaza apo në Izrael i rrisin gjuhën e urrejtjes dhe polarizimin në shoqëri. Raporti i fundit i Reporterëve pa Kufi theksoi se partitë politike, edhe në pushtet edhe në opozitë, kanë krijuar sistemet e tyre paralele mediatike, nëpërmjet të cilave tentojnë të ushtrojnë propagandë dhe të bindin qytetarët për të votuar për to. Për fat të keq, kjo ju bën dëm edhe qytetarve, por edhe mediave profesionale dhe sistemit mediatik në përgjithsi, për shkak se mediat veçmë nuk e ushtrojnë rolin e tyre të mbrojtësve të interesit publik, po bën masha apo instrumente në duart e partive politike. Sipas Saracinit, kjo katrahur që po krijohet nuk i bën mirë askujt. Të gjithë duhet të kontribuojnë edhe mediat, institucionet, partitë politike, por edhe sistemi arsimor.